tash unë përdu me o kalzu një ngjarje që lidhët me një dietar i cili hakikat ka pos dashurin dhe i një qahot vetë. Vjen mua puna me i lanë vatanën e ti, prindrit, një qahun e ti, grunë e ti, fmin e ti, edhe me dohol me prap islamin. Dënë Allahu, Dhul Gjelal, një qahu i ti, gruja e ti, vllazën të dashur, krejt ftyra i përzhitet, i djegët, edhe bukuria e saj humbë. Edhe a shkru një letër, gruja burrit vetë, thëtë mësu këthe kërë, thëtë. Thëtë se, unë e thëtë, nuk kam atë bukuri të cilin Allah më ka falë. Më ka hu bukuria e. Që që bënë djetare? Për gru në vetë, halal, hakikat. Në vlozë, më kena nevoj mu të përmu mi kalzu këtë sanë, së të të në të vërteta. Ata për kalzujnë e përse reole që jenë haram ju kalzu, edhe po të rumbetojnë. Që ka bo kjo djetarë? Ka që letër, ka thonë, më dhije keq o baba i nëmë. Edhe gruzë vetë i ka shkru. Edhe të afrëpëve të vetë. Thotë mu më kanë hupë sytë. Nuk sha. Edhe tash, aja që e ka humë bukurin ftyrën e soj, ka thonë, burë jam unë pëmë pojka, edhe jetë me qatë kujtesë. Donë zotë i këthejet aj, 20 vjetë kanë jetu bashkë. Edhe kjo pasu, po në realitet sytë i kishë pasë kjo. Për më s'mi alendu zemrën, gruzë dhe vetë, a ditë kur ka ndru jetë një qohë i ti, e ka varrosë, ata njerës përthojnë, ej, kap në hëgjën për dore, se mos përzuhet e vërët. E ka thonë, mosëm kap një për dore, kërë. Thasë, në kumë po gjithë. Po veç mos me lendu, thët, një qohën temë, thët, ju më paracit i verëpër.